118 vite më parë në Treskë lindi shqiptaro-amerikani Stephen Peters, i cili dha një kontribut të çmuar për çlirimin e vendit gjatë luftës së dytë botërore. Ai shërbeu në ushtri dhe u caktua në zyrën e shërbimeve strategjike. Në vitin 1936, ky patriot i shquar, për të cilin njihet shumë pak, dihet në Shqipëri, pastirjes që bën mbreti i Zog për të gjithë shqiptarët që kanë përfunduar shkolla jashtë dhe të kthehen të kontribuojnë, vjen në Shqipëri dhe për 3 vjet punon si mësues pranë shkollës normale të Elbasanit. Me fillimin e luftës së dytë botërore ose me sulmin italian në Shqipëri, ai largohet për në Amerikë dhe kthehet dhe vendoset pranë zyrës qendrore në Bari me kryetar Harry Fulcin, që është një personalitet i njohur për Shqipërinë dhe kontribuon për çlirimin e Shqipërisë nga forcat nazifashiste me ndihmë, duke qenë dhe shumë herë vetë në teren, si në Shqipëri ashtu dhe në Jugosllavi. Ai gëzon titullin më të lartë mirënjohje nga Departamenti Amerikan i Shtetit. Ky memorial është përuruar në qytetin e Korçës në 8 maj të vitit 2014 nga ish ambasadori amerikan Aleksander Arvizu, ndërsa nismëtari për ngritjen e këtij memoriali ka qenë gazetari dhe shkrimtari shqiptaro-amerikan Peter Lucas.